Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Avioni Wizzair pëson probleme, mbushet me tym para se të ulej në Rinas. Një problem ka ndodhur me avionin e Wizzair ku kabina është mbushur me tym dhe motorri ka pasur probleme në linjen Luton Rinas. Gazetari Arben Manaj tregon gjithcka që ka ndodhur, ku British Airëays nga Tirana në Londer me vonese për shkak të një defekti dhe britaniket kanë ndëruar avionin. Ai shkruan, Nderkohe një bashkeudhetar i cili do udhetoje me British Airëays, si unë, për arsye të mëposhtme, më thotë se i ardhur nga Londra më datën 6 mars me linjen e Ëizzair-it nga Luton i ulur në Rinas, në orën 21:05 ka qenë me defekte të rëndë në krahun e djathtë të motorit dhe tymi si një kapull i të djegur dhe mbytës ka hyrë brenda në avion. Pas një ore fluturimi mbi shkodër, në pritje të uljes e ku janë fikur dritat normale dhe janë ndezur ato të emergjencës, derisa avioni me vështirësi është ulur me pasagjerë të cilët ishin traumatizuar nga kjo përvojë frikësuese. Një lajm i tillë në çdo vend normal do të duhet të ishte raportuar, por lajmi është botuar vetëm në një portal për vetëm disa minuta, e mëtej për t'u hequr dhe groposur si lajm. Çfarë mendimi keni? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.